Cedo. Faleminderit për ftesën. Fal, mund të prezantoheni? Po, po, un jam drejtori Institutit të Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit. Problematika që trajtojnë amendamentet, projekt ligji, materialet që kemi përpara janë si më thon fokusi i punës tonë. Un personalisht merrem me studimin e regjimit e periudhës së regjimit komunist prej më shumë se 10 vjetësh në institut. Ashtu dhe vitet e fundit jam drejtues tek dhe pak a shumë mendimim besoj se futet tek mendimi i ekspertëve të historisë së komunizmit. Do flas shumë shkurt, nuk zgjatem. Në radhë të parë duhet kuptojmë një gjë, marrëdhënien e pushtetit në këto 32 vite me të shkuar. Shoqëria shqiptare ka një problem me të shkuar. Kjo që bëjmë ose që tentohet të bëhet nuk është e vonuar, nuk është asnjëherë vonë, se dhe në qoftë se nuk do të arrijmë të realizojmë gjë që të ndalojmë kënd nga pushteti, nga ish komunistët, do të lëmë një procedurë se si të sillen brezat me raste analoge për gjatë historisë, sepse nuk është si më thënë që ndodhi një herë dhe nuk do ndodhë më në historinë e Shqipërisë. Pra mund të ketë këtë efektin tjetër parandalus. Pra është një gjë e mirë që po ndodh. Edhe ajo që u kam vrejtur në marrëdhënien e pushtetit me të shkuar në komuniste është që kur them pushteti institucione, i përfshi të gjitha, të më dhe qeveri, parlament, i përfshi në një koncept gjusor, është që është reguar, si me thënë, i ndjeshëm ndaj vuajtjes, ka bërë ligje, amnistie, dëmshpërblimi, njohje statusi e merath, nuk janë të përsosur, apo ka bërë. Ashtu, dhe ndërsa pjesa e krimit, pra shkaktarët e krimit, duke si janë lënë, si kur krimet janë, kanë qenë dukuri natyrore, janë dënuar një pjesë, duhet t'i kujtojmë të gjitha në vitet 90, po u zhvlefsua më vonë një pjesë e zyrtarëve komunist, u zhvlefsua më vonë me ndryshimin e pushteteve. Shoqëria shqiptare duhet t'i ndajë mirë këto, është marrëdhënie e shoqërisë, shoqëria duhet të jetë e prerë, çfarë qëndrimi mban ndaj viktimës dhe çfarë qëndrimi mban ndaj autorit përgjegjës për krimin. Dhe këtë nuk e ka bërë deri tani. Ka patur tentativa, të gjitha kanë dështuar. Dhe pse? Që regjimi komunist në Shqipëri, sa pavarësisht sa më dhëm mua kjo që do them, nuk rrëzua. Më dhëmë sepse u kam që student në 90-ën edhe, do të më pëlqente të isha në anën heroizmit. Nuk u rëzua, u shem vetë, për shumë rrethana. Pra ishte një kompromis i regjimit që ishte në pushtet, i aktorëve që ishin në pushtet, edhe po... Jemi drejt për drejt me kryesinë e kuvendit.